Të nderuar qytetar, rastet e shtetasve të infektuar me COVID-19 kanë shënuar një rritje të lehtë, sipas të dhënave të fundit të Ministrisë së Shëndetësisë. Një rritje e tillë e të infektuarve po vërehet edhe në shumë vende të tjera të botës. Disa prej këtyre shteteve kanë nisur marrjen e masave të forta për parandalimin e infeksionit. Edhe në vendin tonë kanë nisur të merren disa masa në mënyrë që të pengohet përhapja masive e këtij virusi. Duke filluar nga dita e njëjtë, çdo qytetar është i detyruar të mbajë maskën mbrojtëse që në momentin kur del nga shtëpia e vet. Kjo maskë është në përputhje me udhëzimet e dala nga autoritetet e shëndetësisë. Mbajtja e një maske në fytyrë ul në mënyrë të ndjeshme rrezikun e përhapjes së infeksionit. Qëllimi kryesor është të mbrojmë popullatën nga rreziqet që paraqet virusi. Së dyti, me marrjen e një maske të tillë, synojmë edhe të shmangni një mbyllje si ajo e pranverës së këtij viti. Për qytetarët, është më lehtë të mbajnë një maskë dhe të zbatojnë rregullat e distancimit social, sesa të nënshtrohen kushteve të rrepta të mbylljes. Policia e shtetit do të angazhohet me të gjitha kapacitetet e saj në krah të strukturave të tjera për të garantuar zbatimin e masave të caktuar nga autoritetet e shëndetësisë. Patrulla policore do të monitorojë në mënyrë rigoroze gjithë ambientet dhe hapësirat publike ku nga dita e njëjtë është e detyrueshme mbajtja e maskës. Duke përfituar nga rasti, ftoj qytetarët, siç kanë dëshmuar edhe më herët në masë të madhe, vullnetin për bashkëpunim që të respektojnë masat dhe të mbështesin autoritetet policore në zbatimin e këtij detyrimi. Në çdo rast të konstatimit të shtetasve që shmangen detyrimin ligjor, policia e shtetit do të reagojë në përputhje me ligjin dhe detyrat e saj funksionale. Qëllimi ynë nuk është të ndëshkojmë qytetarët, por mbrojtja e jetës dhe e shëndetit të tyre. Ndaj, duke besuar se qytetarët do të jenë në krahun tonë për të minimizuar efektet e pandemisë, bëj thirrje që të gjithë bashkë të tregojmë se vetëm duke respektuar rregullat mund të ndërpresim zinxhirin e transmetimit të këtij virusi të rrezikshëm. Faleminderit.